Merica ma i në ditën e saj të diplomimit ka veshur gjubletën, duke marrë kështu pjesë në ceremoninë e diplomimit të saj në një prej universiteteve më prestigjioze të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vlen të theksohet se Merit Samaj ka përfunduar bachelor për studime ndërkombëtare dhe shkenca politike, po ashtu edhe master shkenca politike në Columbia University. Sot u diplomova në Universitetin e Columbias me një diplom master në shkenca politike. Gjatë vitit të fundit kam prodhuar punë që fokusohet në mënyrë eksplicite në popullsinë autoktone shqiptare të Ballkanit, me synimin për të futur perspektivën shqiptare në ligjërimin akademik dhe për të rifituar narrativën mbi rajonin. Jam shumë mirënjohëse dhe krenare që kam qenë në gjendje të përdor gjuhën shqipe në studimet e mia dhe të jap prioritet punën e autorëve shqiptar në kërkimin tim, ndërkohë që jam lindur dhe rritur në Shtetet e Bashkuara. Në radhë të parë jam një femër shqiptare dhe identiteti im do të jetë gjithmonë thelbi i asaj që bëj, është shprehur ajo.